Sot kemi krahasimin e dy markave më të forta, një këmish nga Loro Piana dhe një këmish nga Zenja. Te këmisha Loro Piana thëm re një qepje shumë të dendur, kopsa të përbëra nga Mother Pearl, kemi një jak të qepur me shumë kujdes. Në përgjithësi kemi etiketën Loro Piana, ku tregohet 100% lino made in Italy dhe kodin RFID me QR-in e vet. Këtu kemi këmishën Zenja, ku vëm re të njëjtën dëndësi qepje, kopsa në Mother Pearl të bardhë me një qepje shumë herë më të forcuar se sa te Loro Piana. Njëkohësisht vëmë re detajin e një kopse horizontale në fillim dhe në fund, dhe më pas kopsat e tjera vazhdojnë vertikale. Për të kaluar te mëngët, ku shohim një përforcim në pjesën e sipërme, e gjitha me një tegel goxha të forcuar, dhe më pas me detajet te mënga që duket një punë artizanale e jashtëzakonshme. Në pjesën e brendshme kemi etiketën e Zenjës, ku thuhet që është made in Turkey, me 76% pambuk dhe 24% lino. Krahasimi i përgjithshëm të dyja këmishave, puna artizanale që është bërë, është në të dyja shumë cilësore dhe shumë e lartë, por ndiferencon kualiteti 100% lino i Loro Piana. Ndërkohë kemi nga krau tjetër këmishën e Zenjës, e cila vjen në material më të trash, me një përzierje të linos dhe të pambukut, duke vënë re cilësinë e qepje dhe në detaje pak a shumë të njëjtë, por në material mbizotëron kualiteti i Loro Pianës dhe çmimi gjithashtu e Loro Piana është pak më e shtrenjtë.